Do të vazhdojmë në një rubrikë tjetër. Unë kam 5 pyetje për ju. Dua të jeni shkurt dhe të sakt në përgjigje. Valon, çfarë ju pëlqen tek vetja kur e shikoni në pasqyr? Kam pëlqen tek vetja. Pasqyra. Tash e ke nga ana fizike, besoj. A, po në pasqyr nuk di çka she, mundesh me pa dhe ndonjë fantazm, ndoshta aty, po. Pasqyrë mu i më thonë që më pëlqen bysa dhe nga ana e personalitetet, më pëlqen karakteri që kom. Okej. Okay. Kurse nga ana fizike mu i më thonë sytë. Okej. Okay. Bes? Kur shikojmë pasqyrë, kur jam momenti kur shikojnë pasqyrë, gjendjen emocionale, kur e kam shumë të mirë, më pëlqen me pa vetën, kështu ta manë të lundër. Kur jam pak ma me disponim kështu, nuk kam qef më këqyrë në pasqyrec. Muha? Para pasqyrës më përqen pozitiviteti që e japë tek njerëst dhe mjekra. A mund t'a fokusoj mjekrën? Se e ke regullu. Po, së është bagi problem me majtë që t'mjekrën, që t'en vi, krejtë. Ai që ka, po ai që ka dëshirë, ta ketë. Kur ka lindur ti? Edhe sa është vështirë dëshira për mjekrën, se të mbaj mend pa mjekrën. Po, un bë mend se ti më moti, po tash më është në modë, është trend ta kesh mjekrën, edhe un kam fat që kam një mjekër shumë mirë, po për me pas një mjekër shumë mirë, duhet të kesh kujdes, mirëmbajtje. Unë këtë e bëj me dëshirën më të madhe, si zgjohem mëngjes, unë e rregulloj flokt, nuk dal as poshtë më pa fëmijë e mi, edhe i rregullon ato të para pasqyrës, dal e rregulloj mjekrën flokt edhe dal pastaj poshtë. Ta prishë kështu që kanë mjekra, po sigurisht, po po unë kam qenë me qenë gjithan vi. Kështu që normal që gjatë gjumit prishën. Okej, interesant. Shkurta. Resul me vetë faktin që njëri i artit, gjithçka që është e bukur, e çmoj, e respektoj edhe vlerësoj, po edhe investoj për ta. Me vetë faktin që njëri në momentin që zgjohet prej gjumit edhe nuk e pranon vetëm me një pamje, ashtu që shu zgjuh, edhe do të thonë fillon me rregullimin e flokëve, grimit ose veshës, i bjen që pe kërkon bukurën. Kështu që në pasqyrën çdo herë e përdori për me kërku të bukurën, si punën e flokëve, grimit, veshës, gjonave tjera. Po ti neç unë kur shikoj në pasqyrë nuk muj me pa ato që më intereson te vetja ime. Me pa, se okay. përpiqem me lexu brendin dhe jo jashtësinë time. Edhe kështu që pasqyra nuk më afron atë kënaqësi që me pa atë çfarë më intereson te vetja ime. Në zyrën time, edhe në shtëpinë time kam të vendosur shumë fotografi të mia. Kjo nuk do të thotë që unë jam i apasionuar pas vetvetes, por ato fotografi janë të moshave të ndryshme. Unë përpiqem ta lexoj vetveten, ta shoh vetveten në të kaluarën, edhe gjithmonë jam në kërkim të asaj brëndisë dhe jo pamjes fizike time, edhe ndoshta dikush kur, sidomos kur vjen kur në zyrë dhe viziton ose në shtëpi, mund të mendojnë se jam një njëri i dashuruar mas vetë vetës, po kjo nuk është absolutisht e vërtet. Është vetëm ai kërkimi. Do njerë kemi edhe disa vese që nuk na pëlqejnë. Për shembul, ju ka ndodhur që 3 ditë t'i vish një qorapet e njejta. Valon? Se bajnë man, po dhe ka mujtë me mdojnë në herë, vetëm ka mujtë me mdojnë që se jem konë me nej mala, me nej detë. Po prap, kusë kumë pas ku me bletë tjera. Ndo një turne, ndo një koncert, kështu që jo. Jo, valla, se zakonisht turne, koncertet shkojnë përgatitën, se e dim një javë minimumi për para. Po i parë qarpa 3 ditë, vështirë, s'me disë për më pujtohet me të pëndrejtën. Jo mu, po është vështirë është edhe për gjithë, se qarpa është një sanë që kujdesim. Në është avetë maj vogël kërë më konë, që kom prejtu i kom vesh 3 ditë njëjtë, pa ditë në nëjeme. Okej. Besa? Po, vetë me rast që u ka, nuk ka në koha e luftës, kër kemi shku refugjat, edhe kemi nejt me një shkollë 3 dita 4, më kujtohet, u ka me një fshatë Macedoni, edhe s'kemi pas mundësi asë me ndru tesh atas kur gjobit e kritit të loqë që kemi pas, ato e di që i ku majtë. Për ndryshe, unë e qërapat nuk me imi majtë hesh, edhe joga që i praktikoj janë ndodhë pa qërape, dhe jam asë i tipi që më hupin qërapet se me njerë që i turna dikun, kam i hekë që rapët, nuk me me më. Po, ta të kanë hupa si ke veshë?
Nuk i kom vesh. Mu jo? 30 jo. 30 jo. 21 dit. 21 dit? 21 dit i kom pas math 3 par që rap. Do të thonë i bjen 7 dit një par. Kështu që 30 jo. Po e tregoj rastin si shkurt, unë isa për Gjermani, okay. Edhe dikun 21 dit kam bo deri kam shku atje, i kam marrë veç 3 por që rapë me veti, pas i u duf kime jesë për malë, në për rrugë, ato edhe më ishe me marrë t'i valigjet modhe, kështu që kjo ka ndohë do thëtë që deri në 7 dit i kam marrë një por që rapë, po këto janë ndodhi që njënë pa parashikushme. Nuk i kam parashiku që do t'jas 21 dit rrugëve. Okej. Okay. Mu rësol jo 3 dit, po 4 dit më ka ndodhë, për arsye që qëndrimi gjatë në fakultet, edhe është i vetëmi rast, do më thonë, ku më ka... Kështë ke shku në shpit, jo, 4 jo, dit jo, këndaj në fakultet? 7 vite radhazi, do më thonë, brenda javës, 3 din, 4 dit, kom qëndru pa dalë prej fakultetit. Veç kur kom bli ushim, edhe gjithmonë derin 8 mëngjesit, do më thonë, kom qëndru veç në proces punës. Okej, okay, rast interesant. Neq? Po, ka ndodhë. Mune, kur shkoj zakonisht në konferenca jashtë, Kosove, pritoj me bajt sene, me pas havale, edhe zakonisht në mbrambje, po mendoj, ku flej në hotel, para se me ra, i laj që rapat majicën brek, edhe dhejnë me nxesa të tërën, okay. edhe i vesh i sërisht, do mund, se pritoj me bajt, kurse këto rrobat tjera, dhe më thonë, zakonisht, veç nëse është ma gjatë, se nuk marrë, për shumë, nuk marrë si të rezervës. Lejen e veturës e ke marrë vonë, pytja e radhës është për gjithë ju. A ju ka ndodhë ndo njëherë të angatëroni veturën, të hynin veturën në dykuj tjetër? Jo, të hy, jo, vetëm më ka ndodhur që, dhe më thonë, të provoj të hapë derën, nëse ka pas veturën njësej si timen, edhe glemërohet njëri për mërënë, që po darën. Dhe më thonë, ja ke hapë derën dykujtë? Jo, nuk ja kom hapë derën, vëtëm kam provu, dhe më thonë me... Qëka i the? Ka të në makinën tim, jo, është e imja, kur pash targat, për shambull, pash që... Shkurta? Për më do këtë pas ke ju dyku? Jo, musë më ka ndodhë asë njëre, se i ka dyku një vetë gjysë që unë e kom marë lejen, e kështu që së më ka ndodhë asë njëre. Po, dikush ka qenë duke të pritë, ke hyti gabimisht jo? Jo, jo. Muja? Po, më ka ndodhë dyjat, më ka ndodhë... Edhe të ka hyti dikush në veturë, edhe ke hyti? Po, jo, unë këmë tentu me hy, po edhe ju mundu me hopë makinën në tjetër kojtë, tu me ndu që është makina jam, edhe dyri so qelsit, e këmë godit për toke, se s'po bën qelsi, thashku e lëshoj bashkë bateria tashë. Dhe dhe ajo telekomanda, se nuk u hapë kjo dhe thash që ka u bu bash tash e gjitha edhe isha për gutë, edhe dhe të thotë këtu e ndy ndodhi, kurse ajo ndodhija e dy në vërtit, është që ka ndosh dhe të thotë me më hypë makinë, ku me di se si unë ka nga të rrumë, edhe ka ndosh me më makinë, kër e ka hapë derën, unë falë, unë falë, thash të ka problemë, veç bësë qeshja dhe... Kus ishte? Nuk të... Jo, e pa njëshme, normal, se e njëshme sigurës e këshy, po e pa njëshme, po... Ishte, qëfar gjinje ishte? Gjini femrore, po ka qenë e moshës. Ishte e moshës madhore, ndoshta dhe ko gjanë moshë. Okej, Besa? Mu nuk më ka ndodhë, më ka ndodhë me provu me hapë një makinë tjetër, ko gjanë shpesh, më ka ndodhë. E ama kështë me hy dikush në makinë, ose mi hiu në dikujna jo. Dikujtë familjes tem i ka ndodhë, babi tem. A i ka qef ka një erë me shku në ndo pazare, kështu që janë. Edhe kur ka shku të makina, e ka lonë hapë, edhe i ka hi një grua të. Edhe përveç i ka hi ajo, po ajo qatë shumë më ka në sigurë që është makinë të vetë, edhe e ka njës me i bërtit babës tem. Edhe të i thonë, ndelë se po të qef burë e ma, diqka të të tjë. Edhe u ka në shumë rrasë interesantë, kërë e ka të regu në shpe. Për ndryshë e mu jo, veç i nga të rejka njerë kështë. Oke, valon. Mu më ka ndodhë një herë në Tiranë, jem konë, në Tiranë më dhjetë që është botë trafik, shumë, dhe të pritë sa ma farë, jem konë vetëm në kerë, vishë kupin një dhejën për ma, pa krapë prapë më pinë njënë, ma bënë hec, hec, e këshyre, o, tha falem, hem dulë për i derës. Së të asaj dite nuk më nëjë, herë më nëjë që e ka bo pa dashë, herë më nëjë më sohë nëjë hajnë dhe, me se dashë më marë dishka, në trafik jem ka ndodhë sa ma farë, vishë më ka ima bo hec, hec, e këmë këthy kryt, u, falem, tha, dulë jashtë.
Okay. Mbesim komunikacion, ju ka ndodhur të fjaloseni me policinë në komunikacion, mujo? Mu, su mdodhë, zakonisht, ndoshta më njojnë prej futbolit, prej sportit, edhe nuk mdodhë fort që të kemë probleme me policë, përveç do të ati komunikimit zakonshëm që është, nuk kam asë një problem, bile shpesh edhe mbojnë lëshime, diçka në që se këmë bo një gabim vogël, për ndryshë shumë respektoj policinë e Kosovës e kemi tjarë zakonshëm, edhe duhet respektuar jo vetëm unë po të gjithë, edhe mendoj që edhe unë jam një pëjtyre që i respektoj, nuk kam asë një problem me ta, mu fjallos asë njëherë, nuk më dodhë, pasi jam shumë i respektuar shumë dhe tyre. Besa? Jo, nuk më kanë dodhë asë njëherë, nëse më kanë nëherë, më kanë denu shumë shpesh për shpejtësi. Se? Nga dalë heca për shpejtë? Heci pak ma shpejtë, po jo, në qytetë, veç... Edhe, po i kom thonë është detyra juve, edhe kanë vazhdu, nuk kom pas fjallose me policë jo, po me qytetarë kështë ka njëherë gona nervës, po. Po është nervës. Valon? Jo, për që di gjithmon edhe Shvizirat mi falendru si në Kosovë, si në Shqipni, se unë dalë edhe me kërë shpesh, po edhe me motorë, dalë edhe vetëm e kemi edhe grupin që dalim, shokë, shokë në, për kundë razim, ka ndohë që më kanë falë shpesh, dikush edhe më kanë njoftë, dikush edhe ata që se më kanë njoftë, bëndoj që është këtë të sielja, impakti parë, po sielë e keqë, a i kom o sielë pak ma keqë se dhe mundët, më dhe është polici ka element, gjithë qysh mu kapë në ty. Që që gjithë mone kone e impakti, sarë më ka nëjtë policia, gjithë mone mjërdita, që që jo se mi më roma, falem, që fëse ka mundësit më më falë, që që gjithë mone jem kone, unë aj që e kom ullë krytë, si më thonë. Që që se bajnë edhe në faj edhe me që krytë, s'banë? Po, s'banë, ga di, mu komunikacion së më ka ndodhë asë njerë më mdallë, po kështu jashta orarëve kështë mëramje, më ka ndodhë më mdallë. Pa në qëtë pandemisa? Po, përshka këse unë muzikën kërë e ndëgjoj, unë pengon me ndëgju me zotë vogële dhe kom zakon jalshoj zone shumë, volum shumë. Edhe realisht, më ka ndalë përshka kë zonet lartë, edhe më ka thonë, adin sa është ora, do shme ndalë zone se mund është me ju pengu tjerve. Edhe, më ndaj më ka falë, më ka liru edhe, gjithë që ka në regullë. Neq? Po, dhe... A je nërvost ti me policinë, jo? Jo, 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 në zakonisht unë pavarësisht sielëm pëmdoj mirë me gjithata që kryin punën e vetë, pavarësisht në një kanë do dhe me dënu pa faj, edhe kanë do dhe naturisht që kanë pas faj, po që më kanë falë. Në të dyja rastet kanë do dhe, por deshëm i përmen dy rastet interesante, një ishë edukarë për Prishtinë, edhe një veturë më ndishte, edhe më duke i dyshim të është, po mdoj qëfarë, po dhe une... Që është pëndishtë, pa e të njëtën rrugë, ka që e normal që të kanë djekë. Njëtën rrugë, po ajë... I dyshim. I dyshim, do më thënë, sepse kur unë shpejtoj e shpejtante, kur une nga dalcoj e nga dalcante, edhe une mora telefonin edhe pës rast policinë që po më përcjell një veturë për mas jam filan vendën. Por në ndërkohë, ajë në te kaloj edhe ndoli kjerën edhe po del përvesh kapushin e policit edhe për maqet dorën, e shkon me veturë civile, edhe tha pëse përdorë telefonin në gjatë vëzitjes. E thira policinë, thash që i në veturë për më përcjell, arse kujtova që i e farë banditi që për më përcjell. Thash edhe... Ti ki posë edhe fakti numri telefonit. Po, thash edhe që pjatërgoj aty numrin që i kësha ti. A pështove? Jo, s'pat problem, po mëndoj, po ka qenë një rast interesant. Edhe njerë kam qenë duke shku për Lepo Savic, edhe unë të mendue, unë nuk e dhja që dëgjohet jashtë muzika, po mëndoj jashtë veturës. Edhe i kësha shu kongën e Selman Kadris aty, edhe ta po mëndalë policia, aty në tërë policia Kosovës, por po mëndoj përkacis etnike sërbe, e, po më thujnë, o, profesor, qka bo thënë kjo, muzikë sa ty është një, ko thëtë, krisi pushka, Selmanit, dridhi, eshtë në të Car Dushanit. E, dhe, tha, qa po përmenet të të Car Dushanit, është po këta këngëtor po kënojnë, po thujnë që Car Dushanit është i juni, është shqiptar. Ha, krejtë për dërime në e morë. Oke, pëjtja e fundit. A ju ka ndodhë ndë një herë, të përjetoni ndo një moment si kur e keni jetuar më për para. Deja vu. Sigurisht, plëtë herë, dhe më honë me ka ndodhë, po aje është një ndishka
shumë interesante, për shumë, kur kam shkue në Athinë për herë të parë, kam pas për shtypjen, si kur unë aty kam qenë shumë për para. Do shta ka qenë dikush. Edhe është interesant që vetëm se më duke si kur ka ndryshue, po më dhe ka ndryshua ambienti, ka ndryshua ndërtesat, kështu, edhe kur kam lexuar Sokratin, apologjinë e Sokratit, edhe okay. Atëherë kam pas ndjenjen sikur kam qenë unë. Okay. Ai, domethënë. Faleminderit shumë. Shkurtë. Sikur e kam jetuar jetën e tij, po më këtë edhe pastaj më lidhte me ato me vizitën në Athinë, domethënë edhe ndjenjen që kam pas që kam qenë edhe më përpara aty. Mu realisht intuita gjithmonë më jep parandjenjat e sakta. Edhe gjithmonë para se më ndodhë diçka, gjithmonë i ndjej. Edhe kur më ndodhen, që ato gjona që para se më ndodhë, më ndodhë kësikur më i këshqyrë një film për zdyti herë. E zakonisht kjo më ndodhë. E ke para ndje këtë emision, këtë muhabet, këtë biset, këtë apo e që për herë dyta jo? Jo, apo ndodhë për herë parë? Jo? Kjo për herë parë. Mu jo? Po, deri vonë nuk unë ku du, as me bu lafë me dikon, sa thisha, veç mu është kam bu vaki kjo punë. Shisha diqka, thisha, e kum bu dje, a par dje, apo e kum po edhe ondër. Edhe thisha, sigur mu si të regoj dikoj që thotë ku ka qmenë, kësë është mirë. Edhe, po, sigurisht se më ka ndodhë dhe mu, shpesh herë më ndodhë, njëjtën vend, ndoj që kam qenë. Jo, shkojnë do një vend, do një lokal, edhe kalon dikush, edhe thëmë, hey, e kum po. E kom po, thëmë, se e kom po, nuk di si t'ja spjegaj e zvetës, po thëmë e kom po që të rast, që të moment, që të njere, që kaloj, apo që të vaki që ka ndodhë diqka, thëmë e kom po, kështu që më ndodhë shpesh herë, po ato... Nuk ju të regon tjerëve, jo? Jo, tash për ju të regoj. Oke, Besa? Po, ka shumë. Ti me yoga këto i përjeton çdo ditë? Po, i përjetoj ma shumë. E ka shumë raste, sidomos kur shkoj në dete ose në mal dikon, gjithë kam qatë ndjenjë. Edhe majnë veti edhe shioj edhe është e mirë, po gjithë e kam, po ajo lidhët të nga me atë pjesën e yoga me anën shpirtrore, më shumë. Okej. Valon, të ndodhë ty? Po, deja vu e mdodhë, jo shpesh, po ma shumë, shkakom shumë të shpesh që mdodhë, mdodhë që bile dhe pare dy ditëve, mdodhë, shpesh i shoj ondrat, po mdel gjumi edhe, si me thonë, qintat sekundit, nuk e dija është të vërtet ajo. Dhe i sa ta sho vetën, ku jam bilishtash para dy netë, ndodhe që mdull gjumi, pash onda që u martova me një x, me një x temi, me një ish temin. Edhe nuk ku i qela sytë po alloj. Ku i qela sytë prit, ashtu ajo, ope, pash e vësh onder. U tute apo? U tute atë 100 sekundit, si ta mja qitë dorën ajo, me shakon vetëm i shakon.